Përshëndetje Granet, mirë se erdhe në studion e emisionit të mëngjesit. Përshëndetje, mirë se u gjeta, faleminderit për ftesën. Është kënaqësi që ju kemi dhe në fakt kënaqësi që do flasim për një temë, për një problem që ndodh zakonisht tek fëmijët, sigurisht që ndodh edhe tek të tjerët, por po i japim më shumë vëmendje fëmijëve për avonesa gjyqësore tek të vegjlit dhe hapat që duhet të marr. Edhe normalisht Graniti si logoped vjen për të na folur më shumë rreth kësaj teme. Po, faktikisht, qysh edhe e cekën në fillim, është një temë kogja interesante dhe mjaft me rëndësi, sidomos në kohët e fundit. Pse po e them kohët e fundit është për shkak të dinamikave dhe rrjedhave të ndryshme që kanë ndodhur në vitet e fundit në shoqërinë tonë. Për më tepër, nëse e cilësojmë si lloj terminologjie vonesën gjyqësore, mund të themi që konkretisht vonesa gjyqësore do të thotë kur një fëmijë, konkretisht për fëmijën në këtë rast, nuk është në nivelin e duhun të komunikimit apo të folurit apo të kuptuarit të folurit në krahasim me faza zhvillimore të cilat sipas shkencës logopedisë janë vendosur në bazë të shkallëve, në bazë të moshave që ata kanë. Është rritur numri kohëve të fundit, vazhdon të jetë i njëjtë, a kemi ndonjë statistikë të tillë që mund të bëjmë ndonjë krahasim me vitet e kaluara në vend apo në statistika në botë? Në Kosovë zakonisht mungojnë statistikat relevante, po në nivel individual çka na tentojmë me bë matje dhe ulëmtime shkencore sa të vogla që i bojmë, shohim një lloj trendin rritje edhe të emancipimit edhe të vedisimit të qytetarëve, sidomos të prindve, për me hulumtu ma shumë, për me i pa fëmijët e tyre se ku gjenden saj përket vështërsive gjyqësore që mund të kenë fëmijët e tyre, po edhe faktikisht edhe saj përket nivelit të rasteve që lajmërohen edhe në ordinancë të këtij, po edhe në përgjithësi që diskutojmë. E shohim një nivel rritje, sidomos për faktin që në 3 vitet e fundit fëmijët që tash janë 3 vjeç ose 6 vjeç janë fëmijë ku një pjesë të mirë të jetës tyre, domethënë këto vitet e parë kanë kaluar vetë në shtëpi. Pastaj vetë një prej arsyeve, një prej arsyeve më të reja që mund të themi që është bosh shkaktar tash të rritjes së nivelit ose të prevalencës për vonesë gjyqësore është arsyeja e kohës së Covidit ku fëmijët kanë lindur se janë rritë në atë fazë. Ne e themi shumë herë që socializimi ose bashkëveprimi me fëmijët e tjerë po edhe me të rriturit është mjaft më rëndësishëm për komunikimin. E tu e di që në kohën e pandemisë socializimi ka qenë ndaluar ose ka qenë kushte që mos të ketë socializim për shkak të mos rritjes numrit të personave me Covid. Kjo ka pasur edhe pasojat e tyre. Njëra prej pasojave është edhe ky çrregullim për cilën na po diskutojmë sot. Cila mosh në fakt, sepse besoj që shumë prindër po na shohin këto momente dhe të gjithë kanë hallë dhe shqetësimet e tyre. Cila mosh është prekur më shumë atëherë? Kur është faza kur fëmia fillon të zhvillohet dhe të flas gjuhën? Në aspektin logopedik, po dhe të zhvillimit të njeriut në përgjithësi, ne dim që ne zhvillohen prej momenti kur ne lindim me tutje. Sidomos në 2-3 vitet e para, në fëmirin e hershme deri në 3 vitet e para, rëndësi shumë të madhe ka mënyra se si po funksionojmë në atë kohë. Ne mund të shohim një zhvillim jo të duhur ose jo në fazat e normale që janë paracaktuar prej logopedëve përmes organizatave ndërkombëtare, ku janë prej 4-6 muaj, ku mund të shohim lëvizjet e syve, palpitjet e syve, nëse mund të shohim mimikat e tyre, të qeshura, të çaurat. Kjo është një lloj komunikimi që mund të ta bëj një fëmijë atë kohë. Domethënë, këtë mund ta shohim në atë moshë. Në moshën vazhdim deri në 1 vjeç, 12 muaj mund të shohim fjalët e para, 2-3 fjalët e para, po që të ketë tendencë të jenë me kontekstin e duhur. Për shembull, thirrët mami për mamin, jo vetëm mama në kuptimin e gugatjes, në kuptimin e tingujve që lëshojnë, po pa një lloj ideje se për kënd po thret ose për kënd po përqun ashtu. Pastaj në 2 vjeç më nuk është më rëndësishme vetëm apo i thret 2-3 persona, po fillon të bëhet më rëndësishme nëse po thret më shumë persona, po mbi të gjitha. Dallimi ndoshta apo jo? Po mbi të gjitha që edhe të i lidh dy fjalë me njëra tjetrën, për shembull, mam uj, bab topi ose në këtë formë të komunikimit. E pastaj edhe me 3 vjeç ku shohim fjalit thjeshta, mam ambuk ose mam hajde poshtë ose fjalë të thjeshta, të cilat na japin indikacione që një fëmijë është të komunikuar në bazë të moshës tij dhe rrjedhshëm. Sa i kushtojnë vëmendje prindrit
logopedi, sa e dërgojnë fëmijën e tyre te logopedi, sepse ndoshta tash vonë ka filluar më shumë të japim vëmendje edhe kësaj pjese, apo jo, apo unë jam gabim. Është vërtet fatkeqësisht, në përgjithësi në botë është një profesion i ri, është mjaftëri, por datan çamati, nëse jo si emër logoped, ka datu për çrregullimet e komunikimit edhe tek personat e famshëm edhe tek tjerët. Edhe tek të rriturit. Absolutisht po, por mbi të gjitha në Kosovë ka qenë një lloj stigme edhe një lloj tentative që me u zbe fokusi që a me dërgu diko nëse jo. Ka qenë ndoshta më rëndësishme që ai të njetë disen, por kur ka ardhë koha që të komunikoj, pasaj vetëm rastin ekstrem kur kam rrimë mos komunikoj fare për një moshtë madhe është vendosë dërgu të doktore, se të mjeku që shne e qujmë. Në kote të sëtë me ka fillu një trend në rritje për me pallë ose për me bo konsulta logopedike me logopedin kuda që ata mund të komunikojnë me ta, edhe është një sen shumë e rëndësi. Pse po them që është më rëndësi është që të paktën të ketë konsulta edhe nëse fëmiu është mirë në kuptimin e të shprehjes ose të folurit. Këtu do ashta me dola, është nevojshme që të paktën fëmia kur fillon të shprehet, ose para se me fillu më shprehje, me marrë prindi edhe me dërgu te logopedi për një konsult, me pas se ku është fëmia, mundet me i vrejt, ndoshta edhe me parandalu diçka që fëmia mund të hasë në ndonjë problem në gjatë rritjes. Pse unë më ndërlidhë me këtë pjesë, pse unë them që është një temë jafë interesante, është që këtë temë diskutohet ku dënsh është njën tonë. Sidomos nëse dy prind takohen me njëri tjetrin edhe flasin për fëmijën e tyre, diskutimi kryesor është kë. Qysh është fëmia, apo flet fëmia, çka foli fëmiu. Kjo është çka diskutohet mes tyre. Edhe kjo është arsyeja pse tani duhet edhe fëmiu nëse kanë një vështërsi, e shohim që prindi e vrejnë një pari për shkak se tenton me i krasu më tjertë. Jo është dherë është krasimi i mirë, po të pak tënë... Jo është dherë është i mirë, kjo për mësillet edhe në kokën të amë, se po, dim që është një farë gare me sprindve, edhe pa e ditë, pa e nënkuptu ata që po e lëndojnë një prind tjetër dhe tu e di që edhe vetë janë prindrë dhe vetë mund të lëndohen. Ndë njerë, krasimi në mendje është i mirë, po pandiku negativisht në të folë dhe të ja bo ma të ranë gjendje një prindi tjetër, është mirë me u vlerësu me rrethin ku jemi, që me pa ku qëndrën fëmija jonë, në këtë formë edhe mundemi me pa nëse kemi nevoj për një konsult shtesë. Ne dojmë me pa logopedin, po edhe mjekën përgjësi si persona me cilët mundemi me u konsultu edhe nëse jemi kënë regullën në vetë. Konsultat gjithë 6 mujore preferon të gjithë mjekë analizat tjeshta. Këta dojtë me futin kokë edhe ne për logopedin. Dojtë me pas konsultat sa ma shpesha, sidomos në 3 vitet e para tjetës të mjëtë. Për shkak që me pa nëse diçka nuk po shkon rregull. Është shumë lajm i mirë nëse vjen një fëmijë vlerësohet për logopedin dhe në fund veç themi në rregull është vazhdoni me këtë formë qysh bashkëpranim me fëmijën, qysh e vjen kopshtin fëmiu ose qysh është të bëj aktivitete shtesë fëmiu për me vazhdu në mënyrën e komunikimit që e ka. Kështu që është sa një mirë, është sa një pozitiv nëse bjenë fëmijën edhe shë që është gjithçka në regullë. Kështu që është motiv edhe për neve. Shumë mirë. Unë e di që emisioni jonë shikohet shumë edhe nga prindrit, edhe nga nona dhe babalarët. Shumica aty në tashmë mund të ndollen edhe pranë ekranit të Klan Kosovës, se keni vetëm për pak qaste numërin poshtë ekranit, ku ju mund të thirrni dhe të bëni pjesë e kësaj interviste duke pyetur granitin për hallet dhe shqetësimet që mund t'i keni me fëmijën tuaj. Cilat janë disa prej llojeve të vonesave gjysore, sepse disa mund të jenë ngecje, unë e di në familjen time kemi fëmijë dhe ndoshta fëmia më i madh ka qenë më dembel sa fëmia më i vogël dhe në farë formë janë mësuar të folin pothuajse në të njëjtën kohë. Dhe besoj që ka lloje të ndryshme të vonesave në gjuhë. Ka lloje të ndryshme të çrregullimeve logopedike, njëra ndër to është edhe vonesa gjuhësore. Kjo mund të vijë si pasojë e ambientit ose si pasojë e shkaqeve të ndryshme që mund ndodhin. Tu fillu prej atyre gjenetike, cilat pastaj e bëjnë çrregullimin e vonesës gjuhësore së sekondar, po tek rastet e tjera kur ambienti ndikon, kur rasti i renditjes së familjes ndikon, këto pastaj janë shkaktar ku ne duhemi me pa se për çfarë po ndodhshëm me tentuar me pa çish mundemi me e përmirësu. Nëse diçka nuk po shkon rregull, ne duhemi me pa që duhemi me ndryshu diçka. Edhe rutina familjare shpesh do të më ndryshu për me u avancu komunikimi fëmijët. Se po e them këta është që nëse kemi fëmijën e parë, është fëmiju më i rritur, është vetëm një fëmijë familje dhe janë dy prind, ne aty domethënë e kemi parasysh që një fëmijë domethënë vetëm komunikon me dy të rritur, nuk ka komunikim me tjerë. Po e përmendi prak pjesën e pandemisë ku një kohë gjatë nuk kanë pas çaste as me fëmijët e tjerë dhe nuk kanë mujt me komuniku me bashkëmoshatarët e tyre. Nëse është fëmiu i dytë, me DMS ka me qenë pak më tentativ për me fitu terenin, për shkak se ka fëmiu i parë terenin e garantum prej kohës të parë, që që mund me pas ndryshueshmëri prej fëmijë në fëmijë, kjo është arsye pse janë unik, për shkak se
asnjëri s'është i barabartë të qenë gjithë barabartë. Kështu që kjo është arsyeja pse duhet me pasë cilën fëmijë në mënyrë holistike dhe me pasë sa më detajisht qysh ka funksionu, ku është zhvillu, cila është raporti me familjen e vetë kryesorja, pasaj edhe me kopshtin, që është një sen shumë e rëndësi. Pse po them që është më e rëndësi, sepse kur vinë si dhe mos gjyshrit, thonë, po nëse kemi dërgu në kopsht, edhe kam folë shumë mirë, është e vërtet, po që mund themi që një lloj mini kopshti ka qenë në ambjente tona familjare, kanë qenë familjit më gjera, me fmi më shumë, ta që kemi një familje me 3-4 antarë. Jo, gjera që kam të mendoj vetë, pa pas nevojnë në shoqërit gjyshës apo prindëve, sepse na e dim që çdo herë kemi edhe prindit të i dërgu në shkollë fëmijës, sepse ambjenti i till është në vendin tonë dhe ku do në boqëm kja. Për këtë arsye është bo obligative edhe me i dërgu fëmijët në kopshtu e pa që ambjenti edhe kushtet e shtëpis janë mjaft varfra për komunikim të mirëfillt mes grupeve të njëjtat moshës 0 deri në 3 vjeç, po edhe mes prindit dhe fëmijët. Shpesh herë dim ndoshta mi neglizhu prindrit edhe këto vonesa gjyqësore, duke thonë që duke marrë shembull që edhe dikujt i ka ndodhur një herë, po që fëmia tash flet, duke bërë krahasime të tilla, por ndoshta këto thjesht mund të jenë të rrezikshme sepse fëmia mund të ketë diçka absolutisht po. Më të vështira apo më komplekse, dhe çfarë duhet të kemi parasysh prindrit në këtë rast. Qyshe cek edhe më herët është mirë që me i pa fazët e zhvillimit në basë të moshës që i kanë. Kur dhe që i duke që diçka nuk është në linjë me fazët e zhvillimit, për shembull 0 deri në 6 muaj, pjesa e mimikave, lëvizjes së fytyrës, së qeshurave, së çajturit të fëmijët, është mirë me tentu me konsultu, sa dhe të vogël që janë. Është më nësi në moshën një vjeçare me pa, të paktën nëse po kupton instruksionet tona verbale, për shembull hajde, ose merre këtë top ose diçka, ose diçka sa dhe thjesht, nëse nuk po mundet me shqiptu shumë fjallë, të pak të shumë, apo na kupton që ka ne po flasim. E shmë nësi kjo ajo që me kuptu ata se qëfar po flasim, po ka fëmi që ndështa në faza flasim, kur dojnë ata, ju nëzirë fjallë kështu me zorë. Si të mos një vjetë të gjysmë dhe 2 vjetë, është shumë nësi që me pa kur dhe si po flasin. Është më rëndësi që në 2 vjeç me tentu me pas të folur spontan më shumë. Fëmiu vetë me emërtu ose vetë me bu kërkesa sa dhe të vogla që janë ato. Jo vetëm në momentin kur ne flasim dhe fëmiu vetëm ne kthen në nivelin e njëjtë, ne themi mami, ai e thot mami. Kështu që është komunikim vetëm në lloj teknologjisë tu pa diçka të thonë njëjtë. Një prej arsyeve kryesore pse tash po e shohim që po ndikon qa për ndikon keq është edhe teknologjia. Mund me thonë që jo çdo lloj teknologjisë, ose jo çdo herë vetë teknologjia, po të përdorit e pa kontrolluar, të përdorit tepër gjatë, dhe sidomos në ulëmtimet që ne kemi bo, në ulëmtimet personale që unë kam tentu me zhvillu, teknologjia pasive, ose teknologjia për mes televizionit, televizorit dhe shikuarit të kanaleve të ndryshme, duke qëndru pasiv, duke shiku dhe duke në mësë ndërvepru asgjë, këndi kanë negativisht edhe në pjesën e komunikimit. Pse po them teknologji pasive e quajmë këtë pjesën kur vetëm shikojmë diçka dhe nuk ndërveprojmë. Aktive është ndonjëherë edhe loja. Nuk është mirë që shumë shpesh të bëhet ajo si dukuri, por ndonjëherë është e mirë. Është më mirë me lu diçka në lojë në telefon sesa me vetëm e shiku në YouTube ose portale të tjera ose çka do që shohin fëmijët ditën e sotme. Mirë, e kemi një telefonues, do ta inkuadrojmë studio. Përshëndetje. Përshëndetje. Atëherë kush na telefonon nëse veç dëshironi ta bëni të ditun emrin ose nuk është problem fare, por na intereson halli juaj dhe jemi këtu për të provuar me së bashku me Granditin për ta zgjedhur dhe për t'ju këshilluar. Nuk kam një djalë 4 vjeç, po me fol bullsoj me rrë, kështu ne. Ata me pyet doktorin. Okej, e kuptove Granit? Po, fol shumë që në kohës me rrë. Me rrë apo jo, e thatë kështu? Në me thonë kodë, se të me rëdë në fjallë shumë. Po e guptaj... Keni pas do një konsult me logopedin, zoni? Jo, se këna posë kërkon. Se këna posë në vetit e një mjetë, në ka thonë me qëtë bisterë me sinqirë dhe se kështu. A vion kopshtin, fëmijo? E vion kopshtin, apo jo? Qerdhen? Jo. Një prej arsyeve pse fëmijë mundet mos me artikulu tinguj në njërën e duhur, për pas që në moshën 4 vjeçare nuk është elementi kryesor tingulli rë, në këtë rast, sepse varet edhe prej moshës ti varet edhe cilë tinguj munden me kanë të arsyshë mos më shqiptu drejt, por në rastin e dëgjuar thirrje se ka bo, është më rëndësi që me e pa se fëmijë kur komunikan me tjertë me modelu pastaj komunikim ndryshëm. Që ka është mirë me pa në këtë rrasë është se si po e, sepse kur
porrim me rezerva në këtë rast, shoku që shpeshherë vjen dhe thotë po fol me thë ose po fol me r, por në fakt i shohim që vetëm ai nuk është problemi. Problemet janë të tingullive të tjerë, ndërsa këtu vetëm duket problem. Për shembull, ndoshta nuk mundet me shqiptu tingullin r ose tingullin sh, pastaj e zëvendëson me tingullin r. Çka do të thë i vije më? Mund të jetë edhe normale, derisa të në moshën 4 vjeçare, nëse tingujt e tjerë si sh ose th ose disa tinguj të tjerë është dashë tashmë fillu me shqiptu më drejt, po tingulli r është një nga tingujve më të vështirë nëse për me u artikulu, kështu që deri në moshën 5-6 vjeç na erë mundet me qenë edhe tolerante që mos më u shqiptu shëndrejt, po jo mos më u shqiptu fare, po më thonë me qenë se r ose si pak e për afërt, ne i thonë me u distorzu ose me u keq shqiptu, po jo mos më u shqiptu fare. Që është mirë më po. Po më nëse po shqiptan, kështu që është mirë me pa cilat nuk po i shqiptan. Këtë po e them, është më nëse më di cilat nuk po i shqiptan, që po i shqiptan tingullin rrë. Shpresoj që zonja është duke na dëgjuar më mentalisht dhe ndoshta këshilla ime do të ishte. Tentuam me këshilluçë me vizitu ku do logopedin që më pa sa më detajesh ose çka mund të më ndihmu. Jo çdo herë është më rëndësi që me viju seanca terapeutike sistematike, po ndoshta një konsultë vetëm edhe disa këshilla mundën më ndihmu që në kushte shtëpisë me avancim fëmijë. Edhe e rëndësishme është edhe komunikimi me fëmijë të tjerë. Absolutisht. Vimi kopshtet ose me familjarë ndryshëm sa më shpesh është aq më mirë. E kemi edhe një tjetër telefonues. Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje. Atëherë zonjë, besoj që jeni duke na dëgjuar, jeni në temë dhe cili është halli juaj? E deshta më pyet për djalin, djali ka 60 gjys. Fol faza faza. Kanëherë fol më mirë, kanëherë më bllokohet. Djali shkon në kafsht edhe është jo trajtu të psikologja. Qka ka keni bisedu me psikologën, qka ka sugjeru ajo? Ka ngecje në zhvillim, djali. Kur po thoni që stagnon nëse nuk flet, a nuk flet fare, apo nuk flet në... apo flet më rrëm? Nuk është që nuk flet, ka njëherë flet shumë mirë, a di po vjetë që i ka. Ka njëherë në olet së kur mjë bloku goja, andin kështu na, nuk për dija së që shme së pjegu. Së mundet me qitë tingullë nëse fjallë? Po, që asë e fjallë të dënë me thonë. Më shumë më ndërni që rezistan për me komunikua, po vetëm blokohet edhe nuk e din se qëfar fjallë me thonë atë moment? Nuk e din që atë fjallë që dënë me thonë, po e ka për ngesë për me shpej që atë fjallë. Njëra për arsye pëse mundet me ndodhë kjo, pra po thamë që nuk mund bëhemi gjithëllëk që me ditë me njëherë, po supozojmë që nëse i kemi këto informata, ka shumë gjasë që fjallori i varëfër e bënd të pa mundur pasaj komunikimin. Ka shumë ide, ka shumë mendime në kokë edhe ndë njëherë mundet edhe mos ta di qëfar fjallet thëtë. Është mirë që vijan seanca të psikologu, për shakë se mund tjetë ndë një gjendje emocionale ti, në moshën gjajgjë të gjysë është ka gjatë që është në klasën e parës në parashkollor, është faza e ndryshimit të ambientit ku ka fillu tash ta ketë edhe një lloj krahasimi me fëmijët e tjerë, është që fëmijët e tjerë po e marrin një jetë më të lartë, një yll në dorë ose çfarë do. Edhe që ndryshimi bllokon kohë dashur. Që ndonjëherë mundet me pas edhe ndonjë indikacion negativ, jo më kat në vendet e zhvilluame vlerësimi deri në klasën e 5 ka filluar me u largu, kështu që është një lloj këshillë edhe për edukator që mos më vlerësu një ani, edhe pse është në ai rast më i mirë, sepse tjetri indirekt mund të më ndiku, po prap po them që është mirë me diskutuar me psikologun, që më ardhë një vizitë logopedit që më ndihmoi me pa çka mundet më rekomandoi. Dërko, ashtu sa mujta me kuptuar nga zonja, psikologu apo psikologa ka thënë që ka ngjecje në zhvillim. Nëse ka të bëjë me ngjecjen në zhvillim, përgjithshëm në nivelin kognitiv, po ashtu mund të jetë edhe si pasojë e kësaj edhe pjesa e komunikimit. Kështu që këtë rast do të më u bo ekipi multidisciplinar dhe me bashkëvepru edhe psikologë dhe logopedit që të dy me ofru seancat e tyre, jo që ne mundemi me ofru pjesën e psikologët, pas psikologët jo që mundemi me ofru ekspertizën e logopedit, kështu që të dy, në ata që ne e bojmë, të dy punojmë që me ritmat mirë në fëmijët. Nëse të dy vjen seancat, është shumë e shpejt progresi, është një plus për fëmijën. Shpresoj që mundet me u bë. Urojmë që me të vërtetë të gjejnë zgjidhje dhe të kalojnë gjitha këto probleme sepse kanë një vlerësim. Janë shumë raste të ndihshme që normalisht gjithve na prekin shumë. Nëse kemi telefonuar sigurisht që edhe do t'i pranojmë, do bëjmë pjesë e jona, po flasim pak edhe se sa të vështira mund të jenë se këto ngjecje dhe vonesa gjysore. E kemi edhe një telefonues, mos ta lejojmë prit, mas ne i rikthehemi. Alo, përshëndetje. Alo.
A dëgjohemi? Është shkëputur nëse zgaboj ose po telefonojmë me Viber, nuk e di ku është problemi, kur ta kemi të gatshme e inkuadrojmë. A nën kuptojnë, a na japin një shenjë që vonesa gjyqësore mund të paraqet ndonjë problem, ndonjë sëmundje që manifestohet në formë të tillë tek fëmia, sepse nuk po duam të përmend, por në të njëjtën kohë është diçka që s'duhet i ikem, sepse kjo nuk do thotë që nëse fëmia ngec në të folun mund të ketë ndonjë sëmundje të caktuar, por po flasim atë që farë... Absolutisht, po. E tham që në shëshnin ton, kjo diskutohet më shumë të edhe një ndër indikacionit kryesore që një fëmi mundet me pas një qërregullim që farë dë, mund tjetë shkaku i mos komunikimit si shenje parë që e vrejnë prendrit. Mund tjetë shpesh, mund tjetë si një lej simptome, në kuptimin që mund tjetë diçka edhe më të rëndësishme për me diagnostifiku, ndonë qërgullim të autizmit ose diçka tjetër, po jo çdo herë. Është më rëndësi që me pa nëse fëmiu po kupton, nëse fëmiu po bashkëpron, nëse fëmiu po dialogon, ndoshta edhe vetëm me gjeste, ndoshta edhe vetëm me mimika, duke bërë me gesht, mjafton që një fëmijë i vjeç me bërë me gesht për me të jap diçka, nëse nuk po din me thon gota në këtë rastin ton. Kështu që këto indikacione të vogla që ne si prind mundemi mos me i vrejt, kjo është arsye pse duhet me dërgu te logopedi. Me i pa këto detaje të vogla që me tentu mi jap një lloj rati ose një lloj impakti ma shpejt që me po që në rregull tenta me bu diçka më shpejt që me ndihmu, që me ndihmu fëmijët. Edhe të paktën me largu atë stresin nga vetja e juaj, me kuptu që jo gjithë fëmijët janë njësoj, as motra me vëllain shpesh nuk përngjojnë, dhe normalisht që nuk keni nevojë me i krahasu as me fëmijët e tjerë. Nëse zgabojmë e kemi edhe një telefonues. Alo? Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Përshëndetje për ty dhe për doktorin. Faleminderit shumë. E kam djalin 2 vjet e gjys, kështu çka ti thosh kupton e krejt, po me ful shumë pak, veç bab, mam, absolut kur gjithë tjetër. E kupton se mos çka ti thosh kupton e tregoj se një send ban me dure çto, ama mi shqiptu nuk mundet. A është një i vetëm? Fal. Fal. Ordan. A është fëmiu i vetëm, familje? Ju, është me 4 mutra, me babin edhe me mamin. A vjen kopshtin? Po, ju nuk shkon kopsht. A qëndron në pajisje teknologjike, në telefon ose në televizor? Po, në telefon shumë rrën edhe do fjolla dhe në okej, e kështu anglisht i fuq, si në telefon, adin si shqe, qështë që qënë telefon që ashtë të fletë, ama kur të thush diçka i pulje, kështë me komuniku me ta, pëse dhe të nuk ta këthen, vizë bapë, mamë, kur të kërkën një send, banë me durë, kështë pëse dhe të kur që tjitër. Në shta, po dhe në anglesh, djallës, po dhe që shme komuniku me juve, sëpse shumë një ca e fëmime ka në këtë problem. Ju, okej, dhe se adinë, okej, kështë shumë shpeshe për durë, okej, adinë. Kjo mund t'jetë ndërshëta një prej problemeve dhe tek fëmija juaj, me qenë se komunikimi e dinë se qëfar donë ato i ka, por shumë prindër, po kanë probleme. Ne ca kam rëndësi në komunikimit edhe se dhe mësë të përdërimi teknologjisë pasive dhe aktive. Njëra ndërto mund t'jetë teknologjia pasive që mund të ndikaj. Ne sa erë që po flasin këtë, po flasin vetëm e informata që i marim për i prindi, që në erë dëmi me qenë të rezervum, pa e pa fizikisht e pa e pa me vlerësuat, po me këto informata që i kemi, indikatori kryesor mund me qenë bashkëveprimi i varfën që e ka me fëmijët e tjerë, anë pse janë edhe 4-5 motra, po se cili mundet me qëndru veç e veç, që nëse qëndrën 2-3 orë në telefon edhe shë video në YouTube, i mësën vetë në fjallë të tyne, po komunikimin në një tjetëri nuk është që e ka pa që i shdojt me funksionu, që unë kësha rekomandu që qëfar dhe instruksione, qëfar dhe kërkesa që i bëni, me tentu me i bo sa ma shumë dhe me tentu gjitha herë që me i emërtu fjallë, si dhe mos fjalli shkurtra, ama topin, e more telefonin, edhe nëse po duhet mi ajep gjithmon, e more bukën, jemi të hangër bukë, me i shpegu sanë që na jemi të bo aktualisht, që a jemi fillu pas taj indirekt me i përdor ato. Shpresoj që zonja nga ka dëgjë, në malisht duhet edhe një konsulta, po jo? Është një mosh kritike, dy vjetë e gjys pas 6 mujve, 3 vjesht, mas një viti 3 vjetë e gjysë, nëse nuk është nivellin e duen, pasaj mund me u shfash problemet tjera ma vonë. Që një konsult me logopedin i shkanë shumë e mirë në këtë mosh, është mosha e duen për me diskutu, për me pa në qëfar hapa në vazhdu të tje. Êshtë elokuenca edhe ordinanca ju e logopedike, ku mundet me ju gjetë edhe të arët në Prishtinë, është apo jo? Unë gjitha herë të nëtej që mësë me bo reklam në nivellin e biznesit, po vetëm në nivellin profesional, po kushtë dhe që ka të rëndësishme,
qoftë në qanë klinike universitare, tek logopedia, në universitet, po edhe në klinikat private, është shumë mirë që më dërgu, pse jo edhe në ordinancën e lekuencë, ne e kemi obligim njerëzore dhe profesional që me bo këtë punë. Është edhe një të lëkuë, se dim që kemi kërkesat shumë ta, sepse po kanë halë, po besoj edhe shqiptarët tonë, edhe tham që gjendja është ndoshta duke u rënduar edhe përshka këtë telefonit. Edhe mbi gjitha tek fëmijë dy vjetë e gjysë po flasin për një fëmijë që është rrit në kohën e pandemisë, prap duhemi me cek që një kohë ka qenë të mbyllur. Mirë, e kemi një telefonus tjetër, alo, përshëndetje. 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 Zonjë cili është halli juaj? Jam një nënë tre fëmijëve. Fëmija i parë ka qenë shumë mirë me zhvillim. Vajza e dytë ka pas ngjitje në proces gjyqësor, ndërsa djali tash shumë mirë. Pyetja ime për logopedin kishte me qenë, a mund të jetë diçka gjenetike ky procesi i komunikimit? Nuk përjashtohet asnjëherë faktorët gjenetik. Deri në moshën 3 vjet e gjys, veç bab, mam, ama, asnjë fjalë. Tash fatmirësisht është shumë mirë, 5 vjet e gjys. Vijan këpsht, edhe u socializu shumë mirë, ndoshta për faktin që aty me shumë fëmi në këpsht, edhe tash i acceptuan gjanat shumë mirë, edhe ka fol shumë mirë, mirë po deri në moshën 3 vjetë e gjysë, ju. Edhe ndoshta nga jo qka une kumujt me rrëth fëmi e stem për foli, që mundet me kohë genetike, diçka kjo procesi që fëmija jam ka pas ngecje. A ki halin të kë fëmijet të tjerë, apo të kë lindjet e ardhshme? Apo dëshiron më shumë të ullim të anima? Jo, absolut. Jo, së mendoj ashtu, sepse i kumë për cilë shumë mirë, dë fëmijet e tjerë nuk kam pas këtë problem, vetëm fëmija i dytë. Shumë mirë. Nuk i dindo shta, une... Në bëzë të rëthona, për shumë në familjen ku jetoj e diçka, ku mujtë me hosë që mësë mundet me kanë diçka genetike. Sepse tjetër problem nuk ka posë, mija shëndetësora, po diçka ndo një komplikim tjetër. Falim deri zonë, tani du ta keni edhe përgjigjen. Janë, qdo herë nishim përqen në genetika? Hullumtimi të regojnë që njana prej arsio e mundet me qenë edhe faktor genetik, për pas ambienteve dhe sanë tjera që i diskutum, edhe faktor genetik mundet me qenë të rëndësishëm. Qysh mundet me qenë të rëndësishëm, mundet me pa nëse njani për familjes në ngusht, ka pas gjasë që me pas vënes në të folin, vënes në komunikim, ka gjasë që fëmi ose nipi mund të ketë këtë loj vënese gjusore. Ndë njerë mund të mos jetë shumë shqetësuse, sepse mundet me u zhvillu, po ndë njerë mund të me qenë faktor risku që pastaj me qenë edhe më i randë nivelli mos komunikimit ose nivelli vënesës gjusore, kështë që gjdarë po se mundet me t'inglu klishe që dërgojeni të logopedi, po definitivisht preventiva me e mirë është me u konsultu me profesionistin. Për qëfar dë lëmije, po se dhe mësë rrasin tonë, është mirë me u konsultu me logopedin, 30 e gjysë, po të regon që ka pas zhjullin vëndshëm, tash nuk edhim 50 e gjysë, ashtë e knaqën, kuptimin që fletë më shumë, apo nuk edhim ashtë endë në gjendin e dunë, tash në nivel në 50 e gjysë. Në fakt edhe Zoja nuk të regoj shumë detaje se si është gjendja, asaj tha që është mirë, është duke u socializu, por nuk e ditëm se ashtë në nivel me moshatarët e tjerë apo jo. Në 50 e gjysë në duhet me të regu dhe gjendjen se qëfar për ndodhë në kapsht, me të regu që ka hangë në kapsht, në kënë kalu në kapsht, që ka detyra asë aktivitetet që ka me i bu në shpe, pas e është afer shkollës, po, njani për faktorë mund me qenë dhe faktorë gjenetik. Sigurisht. Mirë, Granit, falim dirë shumë që ke qenë studion tonë, po shpresoj që paka shumë kemi mujtë edhe mi uzu edhe gjithë shikusë ata që kanë halë, mi drejtu dhe mi u fut në mendje që edhe logopedi është shumë i rëndësishëm për fëmijët e tyre. Falim dirë shumë dhe njerë për ftesën, shpresoj që kemi mujtë sa dhe pak mi undimu, qëfar dhe që ka nevoj, ne jemi të hapër për mjë ndimu qoftë edhe me telefonat, shpeshere përdojrë me dhe këtë alternativ, qoftë edhe me vizita logopedike, janë të hapër kur da me na telefonu, me u këshilu bashkë me ta. Shumë falim derit. Falim derit për ju. Mundin me kalu pjesën tjetër të studios, përshëndet në edhe me Milotin. Falim derit, shumë shumë. Interesant me i po. Jo, e kom dëgju me vërmendje shumë. Krita vëllinat. Falim derit, falim derit shumë që e po. Falim derit që e po. Ishte shumë e rëndësishme për, sidomos për mushat e... Absolut e shumë. Ura dhe për prënd, cilë të kanë... Shpesej që kemi bodi shka mirë. Falim derit. Falim derit.